Po realisht është diçka, po pajtu me gjithë sepse nuk është humane, nuk është drejtë, është në raport me drejtat dhe liritë e njeriut, realisht i takoj mirë, po ne thuajse e kemi ditë që do të refuzohet një kërkesë e tillë. Marr parasysh të kaluamën, marr parasysh kërkesat e të akuzuarve të tjerë cilët kanë qenë atje. Realisht ne kemi leju që të ndodhin kohë pas kohë këto shkelje, edhe sa të është bën thuajse normalitet një refuzim i tillë. Madje unë besoj që befasia do të ishte në qoftë se do i lejohej që presidenti tha që të vende. Hipotetikisht, në qoftë se do lejohet një kërkesë e tillë, gjitha zona do të ishin në krahasim me kërkesat që janë refuzuar paraprakisht. Ne në qoftë se këtu po kthehemi prapë sepse fundja duhet me u kthy tek fillimi edhe iniciimi i kësaj gjykate. Bazën e ka në legjislacionin e Republikës Kosovës, në Kushtetutën e Republikës Kosovës. Sado që ne po i thojmë gjykatë ndërkombëtare, është gjykatë vendore, është gjykatë e jonja, sepse fundja buron prej Kushtetutës së Republikës Kosovës. Është votuar Kuvendi i Kosovës, është votuar Kuvendi i Kosovës. Përderisa ne kemi kriju një institucion, mirë po kemi kriju është për herë të parë, nëse nuk gaboj, është një institucion i cili nuk e ka një afat kohor të veprimit, edhe nuk e ka një komision i cili monitoron punën e tij. Çdo institucion në Republikën e Kosovës, qoftë drejtësi, qoftë në gjitha fusha tjera e ka një institucion i cili monitoron punën e dikujt tjetër, sepse fundja, në qoftë se nuk ekziston diçka e tillë, është absurde, sepse kush e monitoron punën e një grupi njerëzve që janë grumbulluar dhe po e kryeni veprim, mirë po monitorimin e punës tyne është në raport me legjislacionin, me Kushtetutën, me drejtat e njeriut nuk e bën askush. Kështu që na nuk kemi kriju prej fillimit, nuk e kemi kriju asnjëherë një institucion i cili do monitoronte punën e tij. Kështu që tash kemi ardhur në një pikë ku edhe këto veprime që janë skandaloze në kushte normale, po duken normale për një gjykatë tillë, sepse fundja është kriju një klimë, është kriju një mënyrë veprimit të saj. Kështu që edhe kritika nga vendet e Bashkimit Evropian nuk ekziston asnjëherë, nuk e kam pa përpos disa ambasadorë që kanë dalë në pension, edhe tash e kanë aktivitetin që më mirë me çështje politike, më dhanë deklaratë her pas here që më mbet në skenë, nuk e kam pa asnjë veprim, edhe asnjë reagim të asnjë ambasade, të asnjë institucioni me kredibilitet që e bën një monitorim të një pune të një institucioni tillë. Edhe institucionet e Republikës Kosovës nuk e kanë bërë diçka tillë, nuk e kanë pa të arsyeshme për faktin që e kanë shfrytzuar politikisht. Ja kanë shfrytzuar jashtëzakonisht që me godit kaluamën atyre personave që janë atje, edhe me godit partitë që këta i përfaqësojnë realisht këto. Kjo është e dhëmshme sepse kemi ardhur në një pikë ku gjithçka që ata veprojnë, gjithçka që ata marrin edhe shohin se të arsyeshme, nuk diskutohet. Puna aty në veprimet e tyre janë të pakontestueshme në Kosovë. Edhe kjo çështja e kontestimit e diskutuam edhe pak më herët dhe me tonin fatkeqësia e kësaj pune është që po mbetet vetëm në studio televizive. Ne nuk kemi pa asnjë iniciativë të asnjë institucioni, asnjë Ministrisë së Drejtësisë, mirë po asnjë grupi të deputetëve të Republikës Kosovës. Unë të gjitha ata deputetë të cilët sot po çojnë po çesin lot krokodile, po thonë si u refuzu ftesa presidentit Thaçi, unë nuk e di ku kanë qenë këto 4 vitet e fundit, prej momentit tash po bën 5 vite kur presidenti është atje. Qysh një deputet i Republikës Kosovës nuk ka arrit me bën një shkresë, me ju dërgu qoftë Parlamentit Evropian, qoftë gjykatës në Strasburg, e di që nuk jemi të pranuar me drejta të plota, mirë po ka mujt me bën një iniciativë. Unë nuk e di një deputet i Republikës Kosovës me na tregu neve, qytetarëve, me thonë kjo ka qenë iniciativa ime për punën për mos pajtimin me punën edhe veprimin e kësaj gjykate. Gjitha deklarimet i kemi pas vetëm për media, sa për me marrë atëfar pëlqyeshmërinë e atëfar mbështetjen nga qytetarët në raport në kurrizme me ata cilët janë atje. Kështu që me përmbyll krejt këtë punë. Problemi është që na kur vjen puna me kritikojmë jashtëzakonisht shumë. Hapat konkret me ndërmarr. Edhe postimi i ministrit Haxhiu ishte një postim sa për sy e faqe që me përfundu një reagim edhe asgjë më shumë. Nesër, sot do më thonë është varrimi. Ai shkrim që do e bëj, ajo është i parëndësishëm. Sepse fundja arsyeja pse po bëhet shkrimi, pse po bëhet reagimi, është në raport me procesin fjalë. Procesin fjalë, kërkesa bëhet që sot me pas qenë presidenti thotë këto. Do të thonë ajo mundet me bën sot kërkesën, ajo kërkesë mundet me protokollu, ajo kërkesa do të shurtohet javët, ditëve ose muajt vijim, do të thonë është e parëndësishme. Na ç'është është e mundshme, kur e kam thënë edhe këto më herët. Politika tona çysh mundi me qenë reaguese masi të ndodhi incidenti, masi që të ndodhi një aktivitet, na me fillu edhe me diskutu me reagu. Pse ana nuk e kena ditë që është një sjellje e tillë gjykatës speciale, a nuk e kemi ditë që do të ketë reagime të tilla, a nuk e kemi ditë që mund të jetë është dashur para potencialisht që me u refuzu, na është dashur në bën një kërkesë, unë jam habit për te aty në polarizime që i kanë, sepse po do të konsultu me familjen, me advokatin, edhe me bë kërkesë një muj se e kanë ditë, tash më vesh të ndjerë, as gjitha që baba ish president e kanë ditë çfarë gjendje
tronë nuk konë kardiologji, në emergjense, din aty njerëzit të shëndosh, nuk rinë aty, dhe është dusht Ministria Gjesë Zoni Haxhiu, për të aty e përsërës prap, u du me bo kërkesën që për ditë sotit, më konë ish presidenti me familjen dhe kaq jo, veç e tha shkodrani sa për si e faqe, ajo është veç për një kamuflim sa me kalu lumin pa alak, po jo, edin qdo njeri, mbi 18 vjetë ose një mosh 5-6 vjetë, edin se ajo është fars, thjesht, dhe nuk mund të ketë kome diqka, po ja pra, këtu të na politika orta, këtu ecën veç sa për si e faqe edhe interesat e veta, një lëp, asë vrani i voton për gjithë njët, pa më përparësi se nesër mundet më konë edhe vetë në kësh i tyneve, mirë hipotetike, tash për folëm, dhe tash përsido që tjetë këtu është gjithë shka, po shpresojët që t'i lojnë onash, i kanë lojnë fushatet ju këthejnë edhe vizita Sorensenet që ke tash të do të folë me tash, është mesazh i qartë ajo. Po thot para se me kalu të Sorenseni, shkodran. Vetëm të përfundojmë. Po fundi është këta duhet me kuptu diçka. Ideja është që kërkesa dhe trajtimi që na po kërkojmë prej institucioneve, nuk bëhet në raport me personin i cili është akuzuar, po bëhet në raport me një shtetas që është i Republikës Kosovës. Sot është presidenti thotë që nesër mund të jetë dikush tjetër. Na po flasim për të drejtat e një pale që realisht i takojnë, sepse këta persona mos harrojmë atë janë palë në raport me gjykatën. Edhe fundi na duhet me ditë që ata janë të pafajshëm derisa nuk vërtetohet e kundërta. Ne qysh në proces ne po i shkelim të drejtat e tyre. Qysh ne po konstatojmë diçka që ende nuk ka vendim gjykate. Trajtimin shteti i Republikës Kosovës, qysh ja ka bë. Në qoftë se e sheh, na vazhdimisht po ankohemi që gjykata speciale, prokuror, gjykat trajtimin në raport me të akuzuarit e kanë jenë sill konform asaj se sikur këta ishin të dënuar me një vendim të plotfuqishëm, sepse fundja trajtimin e kanë pas till. Mirë, po na mos harrojmë, po ankohemi si po sillen prokurorët, shikone institucionet e Republikës Kosovës, sillen e kanë pas, nuk mundi me gjetë një dallim në raport me prokurorin edhe gjykatën speciale. Sillen e kanë pas njëjtë. Në qoftë se ata i kanë trajtuar si të fajshëm, në qoftë se ata i kanë trajtuar si fajtor ende pa u shpall vendimi,